Ushtria Çlirimtare Kombëtare ishte organizat patriotike, edhe ajo normalisht në shtator të 2001-shit u shpërbë. Mendojmë se askush nuk duhet të thritet në Ushtrinë Çlirimtare Kombëtare, për shkak se ata që marrin pjesë në zgjedhje duhet të thriten në programet e tyre zgjedhore. Emocionet edhe në një mënyrë ndikimit e qytetarët shqiptarë në veçanti do të dëmtonte Ushtrinë Çlirimtare Kombëtare, për shkak se ajo e kreu misionin e vetë, edhe këta tash partit duhet të flasin cila është arsyeja që ata nuk i kanë realizu detyrat edhe përcaktimet e Ushtrisë Çlirimtare Kombëtare të shprehura në marrëveshjen e Ohrit dhe në ndryshimet e kushtetutës. Pra, kjo është qëndrimi im personal.